Ani qika jem, a ki vendos edhe me studiu? Të kom tregu 100 herë, IT. Doktore është normal. A di që mjekësia është profesioni ma i mirë për gra. Ngoje nanën e bënu profesorish. Çfarë qëndrimi, ta manë si doktoresh. Plus ti qysh kinera me spjegu sene. Plus e vazhdon traditën familjare. Mos haro, gjithë ka punë për profesora. Statistikat tregojnë që ka veç ky internet? As profesorish, as doktorish, po IT. E fjalë tjera, profesor, doktor i kompjuterave. Nëse doni që fëmija juaj me ja pa ajrin shkollës, lele ta zgjedh profesionin që e çon më shpejt në punë. Shkollat profesionale ua mundsojnë studentëve të kyçen më shpejt në tregun e punës. Ja pafshi ajrin shkollës.